Të nderuar shikues, jemi rikthyer pas këti bloku publicitar me pjesën e dytë të emisionit pak pa thënë natën e mirë. E ashtu si që cejka edhe në hapje të emisionit edhe sun të kemi të ftuar në rubrikën ku shkën një qift gogja interesant, me të cilit përveç bisedës do zhvillojmë edhe lojra interesante që e karakterizojnë edhe këtë rubrik. Por para se qiftin të aftojmë në studio, unë juftoj të ndishtni një material që kemi përgatitur për ta dhe kthehemi me qiftin në studio. Çdo gjë e ndajnë së bashku. Kanë një jetë me njëri tjetrin. Primare në jetë kanë respektin dhe korrektsin. Të dashur e shumë simpatik me të gjithë. Vitet për ta janë vetëm numra. Gëzoj një familje të bukur e të mrekullueshme. Të ftuar sonte në Kushkë, Arber dhe Edije Vllahiu. Të ndëruar me që pas këti materiali që e pam së bashku, koha është që t'i ftojmë në studio Arber Vllahiu dhe Dije Birinxhiku Vllahiu. Mirë se na keni ardhë. Eja, Dije. Faleminderit. Ku mbet Arbri, Dije? Si jeni? Të mirë, faleminderit. Ti si je? Faleminderit. Përveç edhe mysafire dhe kogja meqt me, ashtu... Sigurisht që po. Mbe i quajt. Arber, ku na mbete o Arber, ku na mbete? Jam të mënu mikrofonin. Si e Arber, a e mirë, mirë se ke ardh. Faleminderit që jeni bo pjesë e emisionit tem. Faleminderit Genta, faleminderit juve. Mirë me shëndet, gjithë që kanë regull. Po mirë. Punët mirë, shumë angazhime. Deri tash mirë. Deri tash mirë. Apo çajo, çajo është kryesoria, po besoj. Po, apo mundeni me gjithë kohë të e marë parasysh që të dy jeni të angazhuar me punë, me gjithë shka tjetër, për njëni tjetërin, sa po keni kohë, Arber? Fja jam njerë, fjallën dhe. Më thonë, gjithë jetë është një lojë sfide brenda vetës, edhe me jetën personale, edhe me jetën profesionale, por me një menaxhim të mirë, edhe tash jemi pak sa më të lirë, kemi arrit me qenë, me ndoa dhe një kohë të mirë që kalojmë bashkë, të i përfshi ma shumë vikendet se sa ditëve tjera. Ma kjo pjesa kohës është pak e fështirë, për nështë fisërë sikur në vrapë të në kohën, është bërë një farë pjesë jetës dinamike, me shumë angazhime, me shumë... Kë njerë thamë si është mundën që të kalon kohë ka shpejtë. Nështë duke ti, të më thë, nuk e di se që ka ndryshu prej ma herët tash, se duke sikur për para nuk hecke. Më duke që nuk ngaj ke kohë, tash po ngajnë. Ama shumë e vërtet. Keni full shumë për fillimet e juaja në për intervjisa të ndryshme, por unë po du më ndalë pak të periuda kur jeni njoftu ju dy, sa ka qenë e vështirë ndoshta kontakti atëherë? Me pas, me njëri tjetërin. Është e vërtet, e kemi diskutu disa herë. Më falë që po të ndërprej, dhije përmbi 3 dekada jeni së bashku, nëse nuk a bëj. Po, 3 dekada. 31 vjetë i kemi bo martes. 3 dekada e do kusur. Po, e cimë për 32 vjetë martes, përfshirë aty edhe, si për para ka qenë edhe fejesën, edhe rëtonat e kohës atëherë, kër neve jemi njoftu që i bje vitet e 90-a, kanë qenë tërsisht ndryshe pe këtyre të satë mëve. Edhe shumë shpesh edhe kërë e diskutoj me vajza tona ose me një rreth të ngusht familjar për të rinjët e moshës të gentës, është e vështirë me kuptu që unë, për shambull, ndodhë këtë visha prej pejës në Prishtinë, në studime dhe pritësha me radhë, me ko, me orë tash, ndështëta diri në një orë, ko për me marë, me bu një telefonat për i postës që ka qenë afer konvikteve ku banojsha, për me bu një telefonat me Arbin. Dhe në qovë se Arbin nuk ndodhë ke... Po,
Në qovë sa abi nuk... Ata kanë dy kohër Ka qenë i periudës njëjt, kemi jetu të njëjtën kohë. A ma ka pas në sajnë të mirë, falë di, ka pas në sajnë të mirë. E ke gjetë në shpinë që atë kohë, ke folë me ta se ke gjetë shpi, u kry ma betë. Po, dhe s'ka me gjetë në shdo kohë, pa këtë të bëja të pjesën, ajo pjesa e vjetër, në amat moqmi. Po, do me thonë, nëse se ki gjetë, atë e rudasht, ose mu këthy mëra pak, ose nuk e pas mundësi me bisedu fare, për qëfar do loj kontaktin, ose për takim, ose për me për cilëni mesaj dheri të njani tjetëri dhe e këthy në shpe dhe dhe me thonë ose e këthy në konvikte dhe të ka humba jo mundësia që sot e kemi gjatë gjithë kohës si mundësi që e shfrytëzojmë gjatë gjithë kohës dhe me thonë i mundësi se që sot e shfrytëzojmë edhe mi u spjegu gjeneratës e re është pak e pak kuptim, por gjenerata ato na shumë mirë e kuptojnë këtë Po sa e mërë mali për atë periud kohore? Nuk e di sa gjej forcë nga një herë me u këthy mrapa dhe me i mëndu. Më thonë, ndështë ta bin këto emisione televizive ma shumë, ose ndë një takim me shoqërit vjetër që mundemi me diskutu këtë ko, sepse për ndryshe shumë pak edhe e mendoj atë ko që shka qenë, sepse përfshim për ditë shmëria, angazhime tjera që i kemi, dhe shumë pak kemi ku me u këthy mrapa, që kjo ndështë ta ka njëherë nuk është e mirë. Shumë pjesë e një kohë tjetër. Nga njerë, kur janë rëthanet pak më të fështira, ose kohë më të fështira, të një ke fështirë, më këthyë dhe me kujtu gjanët që janë të fështira. Natyrisht, në atë periudhë, unë s'pëthem që njerëzit edhe në kohë të fështira nuk kanë dashuri, nuk e duen njëri tjetër, nuk jetojnë me njëri tjetër, nuk duen që të shojë njëri tjetër, unë pëthem që gjitha janë këto bashkë. Po pastaj, kur rëthanet janë të rana, të fështira, pastaj ke fështirë pak ashtu më këthy edhe me kujtu edhe rëthanet e tila. Me gjitha ta, ka kohë, E kryesisht me vajzat, kur doj me bu mua betë, mi ka lëzun e isan, tojnë, bab, mam, leja, këtë farë punë e u konë moti. Moti, ka qenë. Edhe vërtit, moti, ka qenë. Me ju pytë rasisht, a e kujtoni, qka ka pas njëri tjetëri vesh në takimin e parë, para 31 viteve, ma shumë, po i bjenë se 31 vite martes e cek i dija, kështu që... Po ja lo marë për cërë bimë bërë me pak ma shumë. Apo do mu tërhek dija ta shë, a? E di që i ka pas dija, për shumë dhe di që i ka pas një par taka të cilat e shtërëngojshën. Do me të në këpuca. Pas ka pas dhimbje këmbësh, pra, jo. Ose ishte arsyetimi, por mu majtë ndorë me mu, të është nuk e di se cilja është. Ta është nga trekon ti. A, është të vërtit dhje, më se ke pas për me të majtë arbi? Në takimin e parë, ku e ka fjale në arbi, po, arbi ka ardhën pejtë, të gdjali i agjës tim, arsimi, dhe na kemi qenë moshatarë, dhe i ka tentu me gjithë do kush që unë me qenë prezente kur vjenë arbi, sepse këj po i vjenë Musafir për Prishtines, se lidhet historiat e shëqërisë këtyre prej kohës kur këta jënë dëbuk prej konvikteve, dhe mandi ju kanë bejt atyre shëqërisë, sepse këta që kanë qenë Prishtin i kanë strehu këta nga peja, me thonë studentet që kanë qenë në konvikte, edhe atë ditë kur ka ardhar, bëjmë këmë qenë aty të djali agjes prezent, edhe kemi lorë me dojnë mbramje. Edhe kur kemi dojnë mbramje, ka qenë interesant se jemi mbledhë mandikri qëqëria e pejes, të afërmit që kanë jetu të arbrit, të këmëshin të arbrit, dhe kemi shku në, kemi dojnë mbramje. Dhe tu këthy rrugës, unë për herë të parë, për më duk në dështa bukur, në dhe me thonë se moshen shumë të rejë, rëth nizetave, për më duk bukur i kom vesh duk putë për herë të parë. Edhe ato këpucë, sigurisht, edhe i mbaj men mirë, edhe që kom pas, një loj kram, ose si e qimë, një ngjyre verdë, si loj majice, edhe funin të njëjtës ngjyre, dhe ato këpucët kanë qenë lakë, që i themin. O, se lakë, o, e zez, jo të ke madhe, po nga që nuk mësosh në një moshë të re, me i vesh, i kom vesh, edhe gjatë rrugës, këmë thonë arbita, mund mu majtë për i te, se po më shtrëngojnë. Kjo ka qenë, me thëmë, kontakti pari, yni që ndështa, kure kemi mendu si kontakt, ajo ka qenë, dhe me thonë, aj kontakt, neve në ka bu, ndështa ma shumë me mendu për njëni tjetër, dhe pasaj ka rjetë historie. Në ndisë o që në që shkojnë jetë si spontane. Po, spontane. A më po më interesën cili e ka marë hapin e partë prej juve. Unë e këm gucë hapin e partë. Ma ndrej, kur ka artë, në do me të më përë, ma seriosisht. Ma shta pak të kujtohet ma shumë të. Jo, unë kemi pas, të gjëmë, dje ka qenë edhe në Prishtinë, në asë në atë periudhë,
i pa të nëheq studentët prej konviktit. Pasaj ka qenë të duke dikon privat të tesja saj apo diçka ashtu dhe më ndej ka ndodhë që ndo një herë jemi taku në qytetë dhe si rralë. Po jemi taku në qytetë, vërtet është. Po jemi taku edhe pa pritmas. Dhe më thënë, kjo ka qenë më shokë, që unë kam qenë më shokë. Pas një pushimi, pas një shkputje të remujore, tani jemi ritë taku. Pa mundësia për me komuniku në bazë të regullë ditore. Të pjenë në situata që kanë thënë rasti është mreti i botës, dhe më thënë të takojnë në vende, po tani me krahasu Prishtinën më atë kohë është kogja dalimi madhë. Për rësysë s'ka pas shumë njerëz në atë kohë, në Prishtinë s'a ka sot. Neve mund të themi që në sot ka në Prishtinë 200 sami i banorë, dhe atëherë ka pas 200 sami i banorë. Po me gjitha të ka pas pak vende ku kemi dalë, pak mundësi për me anë shkallu një një tjetërin, dhe përndaj ka pas mundësi mu taku aty këto qoftë dhe edhe rasisht. Po, si keni mujtë mja dalë, andoshta dashuria aqe madhe ka qenë, so që Adin, krejt ato vështërsit të i hetë mbrapa edhe të vazhdu. Tani, të thëmë kështu. Nuk talojmë shumë prej qifteve që njerëzve tjerës. Jemi edhe na njerëz, edhe na kemi në jarë. Sigurisht. Mos pajtime, këshkuptime. Kemi pas ndoshta dhe vështërsi një jetë. Kemi dy fëmi tonë, dy vajza tona, cilët i kemi rritë me mundë. Të lati për shëndesim shumë, sepse jënë me dëvërtit mrekulushme, jo pëse jeni jo këtu, po i keni rritë dy enjë i thjeshtë. Jemi mundu me ndërtu një raport të quaj të respektit për njën i tjetërin dhe të korrektësis për njën i tjetërin. Tani unë nuk them që neve s'kemi pas thash edhe problemet tona, ndoshta në herë të i egzageru senet, ose ndoshta në herë të mundu me im shef të lashët edhe mëndi ato kur dalin krejt bashkë. Por kjo është pjesa e jetës, në që se nuk mundesh me te i kalua tër dalin problemet e tjera. Por ajo që ka të bëj është fakti që të kesh mirë kuptim për diçka. Të pak të në me njësë një mirë kuptim dhe me komuniku për me mujtë me gjithë një zhjithja. Dhe natyrisht të pëtën si njerës po i shujtë pjekun të rritun, njerës që kishim se cili për i neve karierën për para, qoftia në kinema, qoftune me punën me profesionin tim, në më thënë, shumë herë ka ndodhë që disa gjana problemet e shpisë kemi pas mundësia se mi diskutu brenda javës. Dhe të një djenë një ditë që duesh me ullit dhe me diskutu edhe me gjithëzidja. Por shka këtë angazhimit madhë që mund të kemi pas njëri ose tjetëri. Por unë pëthem, esenca ishte të një loj respektit që ndërtohet me ko. Êshtë fakt që dashuria, se shpesherë thajnë edhe djetërit kanë thonë për para, a ka njësë flutrat në barkë me të levisë. Kër janë njësë e dashnija parë. Po, unë e thëmë shumë shpesh, ba jo i ka 6 mujë, që ka mas 6 mujë. Dhe krej flutrat, kalojnë për 6 mujë. Tani qamë kumi këty edhe jarë. Binta, kur për dëgjojo Arbin, falë Arber, kur për dëgjojo Arbin që për shkruun, me dëvërtet, kur këthesh mrapa me pa, ndështë ta periuda 30-30 gati 2 vjeqare martesës, është një jetë tonë. Ndështë ta ma shumë, e thëmë një jetë tonë dhe ma shumë sësa jo periuda që na kemi qenë pa e njofë një anë i tjetërën, sepse kemi qenë fmi, kemi qenë shumë të rinjë, edhe tek kur kemi di diqka për vetën tonë, na kemi qenë bashkë. Edhe gjithë kërë këtem, aq i madhë, të i përfshi edhe dy vajza tonë, amande edhe nipin, është i shumët, ka pas shumë gjarje, shumë situata, shumë vështërsi, shumë shpesh, për gjithë mund gati ka pas një rrug dalje për diqka, ka pas një zidje, një mirë kuptim mes në esh, edhe që kemi arrit këtu ndështa, pa u këthy shpesh sa periude gjatë ka qenë. Po tani kur për flasim, si kur që thash një situata caktume, e diskutojmë, normalisht që ka pas, dhe më thonë është ko shumë e madhe, edhe ka pas shumë gjarje brenda saj. E njënën prej në gjarjeve, a këshit mujt në është ta me shpallosë dhe prej publiku, që dhe mu po më interesojnë me ditë. Po, për shembul, ndo një gjarje të një debati pak ma të ashpër, ose ndo një, se kriz nuk po e quj, fjallë ma eron, ose s'pon pëlqen. Midje dhe nëse kishte me ndodhë, sepse këto e në gjarje që ndodhë mes dë njerëzve, cilat nuk lindin nga një nane dhe një bapë, një prën të njejtë, mirë po u personalisht për një kriz, ose për një përplasje që nuk ka pas një zgjidhje,
Ti jam shumë sinqert, po jam nuk e kujtoj. Nuk e di, ndoshta arbi mundet pak a shumë. Unë thash në njerëz jemi. Dhe si qenje njerëzore, natyrisht që ki momente të dobësisë ose momente të forta. Tani, këto janë mbarësisht për situatave në cilat ndodhesh. Në shpe është e natyrshme që ki me pas për plasje. Po qëfë për një send më të vokël, qëfë edhe për një guatuj ose qëfë për diçka tjetër. Është e natyrshme që ka, ta shë pak e trivializova, e ula krejt. Po me gjitha ta... Po ka, edhe asi për plasje, kështu që se jo në... Por një send të them, në asë njani nuk kemi njerës të dhonë shumë, dhe asë njerës se kemi pas sa... Dhe më thëmë, pjesa e dhunës nuk ka egzistu kur. Nësë kemi qenë të dhunë shumë, ma dje, jo vishë me njënë i tjetërën pas ndaj fëmive, kur kanë qenë me dvegjel, si kur e kanë zakon në disa raste prindrit pak me i dënu me diqka, po nësë kemi pasat. Ajo qasje nuk ka egzistu. Të neja, kemi thënë në i fjallë pak ma të madhe ose pak ma të vokëll, natyrisht mund të kemi bo një gjotë tjilë, po pas të ajo është i kalu me ko, duke u mundu që një një tjetërit mi thënë që kjo nuk du t'ishte mënyra e zgjidhjes problemeve, kupten. Por esenca është që me gjitha ta, në fund të fundit kemi pas një mirë kuptim me të i kalu një situatë. E cili kryen mas shumë të debate për ju të dëve? Me thonë të drejten, asë një anë shumë si jemi persona që te për debatojmë. Me thonë, ndështë ta fakti që përfshirja jam ma shumë ka qenë, me thonë, ma intenzive në rritjen e pajzave, ma ndej angazhimet e mdoja profesionale, edhe arbi ma angazhimet e ti profesionale që sështë nalë asë një herë, dhe që ti një moshe shumë të re, dhe këto oraret ma të stërgjatuna, shumë pak kemi pas ko me u taku për me diskutu. Por kjo nuk nën kupton që koha ka qenë fakt. Apo i bjen kjo sa ma lak me në qipti me një një titrin për me pas ma pak debate. Se kemi qenë gjdo det bashkë. Prap kemi qenë, jo, shumë mirë, se po i sharojmë shumë situata. Kemi qenë a gjithmonë bashkë, por ndështa për me debatu, ose jeta jo nuk në ka sfidu me një gjatë të tjilë. Në ka sfidu shumë me gjana shumë të imta që zgjidhen shumë letë, veç, dhe me thonë, jemi ullë dhe kemi pas mirë kuptem. Debate, me zgju, taman debate, nuk e din, dhe shtë anas me debate të natyrave tjera, jashtë asoj atyre personale, po, por nuk jam shumë të person që nështë a flas pak ma omëll, arbi flet ka njerë pak ma rept, i ka natyra e tjilë, është e ti, është pak ma strekt, është pak me i disciplinu, unë e mui me folë nga njerë edhe kur ndështë një temë, nuk është një rëndësijet veçantë, por jam pak ma, jam për i natyres shumë ma komunikative, por jam shumë ma e butë dhe shumë ma zemërgjër. Arbi, manë pak ma shumë hujet viteve të fundit, ndështë 10-15 viteve të fundit, asë arbi ma nuk e, te arbi se egzistojnë, por në rini kanë egzistu, biles shumë. Hajde përmenda, disa se po më interesonë. Uje, që për shambull. Në qovë se e kam thonë në një fjallë mërëna një debatit caktume, një bisedet caktume. Qovë me shoqëri ose me familje, arbi ka thonë e ka pas një loj qëndrimi, ma shumë për e marë qëndrem, se ca me thonë huje, se e karakterizonë një qëndrem pak ma i, me thonë strikt ose i disciplinum, nuk e di unë në cilin kategori cilësohet. Mirë po, kure është thonë diçka që une në një bisede si, për që arbit nuk i ka pëlqy, arbit e ka majtë një qëndrim caktum, por une kom vrejt me njerë, dhe kom thonë, që ka ndodhi, që ka bono, që ka thash, që ka thash, edhe ka thonë, nuk më ka pëlqy kjo, edhe aty, dhe diri sa jemi ullje dhe jemi mirë kuptu, që unë jam kjo person që jam, dhe unë kom të drejten me thonë mendimin tem, jo që, pavarësisht asaj që unë nuk mundem me e thonë mendimin si që te e kishe dhonë mendimin tonë, ose e kishe parashtru, ose e kishe vlerësu. Edhe jemi kuptu pasaj. Dhe me thonë, këto kanë qenë periudat në njohje si për, sepse na gjenta po flasim për një periud kohore kur na jemi njoft pa u njoftu mirë, na jemi martu pa u njoftu mirë. Gjë që tash në kohët të sotme nuk egzistan. Kalojnë, jetojnë, bashketojnë. Edhe mandej njëhen dhe pastaj e marin atë vendimin e madhë martes. Në kohët tona jemi, është marrë një vendim martes dhe është punun bëj atë vendim. Dhe nuk është me ndunë dhe një ndarë ose shputje për gjana tim. Ta kështu që na jemi martu. A është ndoshta edhe kjo arsyja pse ma herët nuk ka pas divorcë ndërsa tani numri divorceve vesh përshkon të shtu. Unë mendoj që është e sakt.
sepse ka shumë fakte që munden me e faktizu këtë çështje, sepse na jemi martu dhe kemi punu, kemi investu gjithçka. Në ndërtimin e lidhjes, domethënë. Në ndërtimin e lidhjes, raportin me fëmijët, na me 23 vjet kemi pas vajzën e madhe. Kemi qenë jashtë Kosovës, kemi jetu në Skandinavi, në Stockholm. Dhe ne kemi mendu që ne çdo gjë e kemi kriju vetë. Me aqë sa kemi pas në një uri ose për voj, aske pas internet, aske ditë ku mu referu krejt. Më thonë, ma ato këshillat e prendve ose të motrave që i ke pas për para në rritjet fëmive. Po kur ngelet përgjithsia 100% në dorën tonë, në një familje të vogël, është shumë e vështirë mi dalë për balë gjitha sfidave. Për ata unë mendoj që na jemi rritë edhe me njani tjetrin. Tu i rritë fëmit, na jemi rritë, i kemi... I kemi mësu të mirat edhe. Po, është në kushtimin e pjekurisë, kom fjallë. Esenca është neve nuk kemi pas atë dalimin, për shambull, në aspektin gjinor. Po, kom dëgju që i ndimon edhe shumë edhe të kënjunat. Për mu ka pas shumë rëndësi, se ata e kemi bërë edhe të vajzat e tona. Për mu nuk ka rëndësi pjesa cilës gjeni i takon. Për mu ka rëndësi sa mund ajë njeri të mësaj, të avancaj dhe të zhvillohet. Dhe tani, neve kemi bërë të dy bashkë gjonat. Të shdija pëse ka hyrë në punë, nuk do të thotë që kjo të është pavarësu në mënyrë të atilë sa që me pasë për të lashe. Ajo është pjesa punë, se është pjesa profesionale. Kupten, unë nuk e kom pa kur, për shambull, as të vajzat e mija me thënë, wow, pëse nuk e pa ta djallë. Dhe me thënë, esenca është që duke pa zhvillimin e saj, unë është zhvillimin tim, është zhvillimin e familje sime. E për mu, prandaj, në qëfë se marim në aspektin tjetër. Neve po flasim për një periud të caktume kohore të jetës tonë, po po flasim për periudën e caktume të jetës edhe të qytetarve tjerë të Kosovës. Tani një pjesë e grave dhe femnave në përgjithsi, jetën e kanë, më falim, duhet me e thonë, jetën e kanë fillu me jetu pas luftës në Kosovë. Jo vetëm përshka këtë rëthanave që kanë egzistu në Kosovë në kohën e luftës. Jo vetëm përshka krita saj presionit e dhunës që ka qenë prej administratës dhe forcëve sërbe. Po pëse ne kemi pas edhe krit një koncept tjetër tjetës në Kosovë për para luftës. E pas luftës kanë fillu gjanat me ndryshu, kanë fillu gjanat mu pa ma ndryshe, kemi fillu me pa edhe femnën si një qenje njërësore që për kujdeset për vetën. E tani unë nuk pëtëm që kjo ka ndiku që të ketë shumë nivel të nalt të divorcit ose të shkurërzimeve. Por kjo ka ndiku që njerëzit të kuptojnë se jeta është e ti, e saj. Edhe vendimet sigurisht që janë soja pa ti. Në njërët njerëz njerëzore. E tani nuk ka nevoj dikush më varë përshka këtë pareve prej dikuj tjetër. E tani kjo pavarësi fillon me të dhënë për të kuptimin për jetën. Qka është që e jetët të cilin duhet me jetu? Pse unë duhet me qenë robi dikujtë, ose pse s'duhet me qenë? E kjo nuk ka egzistu në bërthamë, se ne kemi pasës familje, a dizë nuk e ka pasës familje ime. Po, e vërtet, këta të është edhe unë, dhe më të njëndu kanë bazë familjare. Këto janë katër motra, dhe më të nëskanë vla. Ne kemi qenë dy vlazën, jemi dy vlazën dhe një motër, dhe neve kemi pas një përkujdesjet shumë të madhe në familje, ma shumë për motërën, se sa për vlazën për njërën e tjetër, dhe kuptanë, po flasë për një botë kuptim të tilë që ka egzistu, dhe të cilin pastaj natyrisht që nuk po flasë pëse unë duhet me tonë jëmë feminist, ju, unë po flasë se cilin njerë i lindë i barabartë në këtë jetë, lindë me drejta dhe obligimet që i kanë këtë jetë, për nuk linë pëse duhet me marrë dikush me qëtyp ty për një diçka. Kjo është da i bëtë kuptimi për cilin isha të folë. E thjeshtë këta se kemi pas. Tane, në rrugësi për e thashë që në fillim kemi pas të lashe përshka të periudave kur kemi e tu. Po, ka qenë periud shumë e fështirë, prej vitit 90 dhe në vitit 99. Ka qenë periud te për e fështirë. A kemi pas mundësi me ndryshu? Fështirë. Na, si njerës, të të në të veçantë, të individ, jo. A ka pas probleme pëse dija s'ka qenë në atë kohë në punë? Po, po, e ka vujtë dhe e vunë edhe në ditët e sotë, e kuptaj drejtë. Por ne kemi pas disi një farë, një periud tjetës kur e kemi pas bosë si një loj të ndamit. Të dytë kemi përgjëtsit, por hajde unë për e bëj këtë pjesë, kurse ti ki këtë pjesë të punës branda jetës, që me mujtë me hecë tutje.
nuk ishte. Ishte e vështirë me gjithë bandë punës, ishte e vështirë mu punësu gjatë viteve 90-te. Tek vite 99, 2000, faktikisht, dhja ka hi me punun, po ajo pjesa 9 vjetë, 10 vjetë ka qenë pjesa ma e vështirë. Por kjo është kjo realiteti. Po nuk kemi asnjëherë s'kemi qenë ndoshta çaj kulturë familjare, as nuk e kemi trashëgu, as nuk e kemi kultivu, tu t'jeni edukat që as mu i me paramendu, ndoshta unë qysh kish me qenë jeta ndryshe, ku të dytë nuk marim pjesë në secilin situatës, secilin punë mrenda shtëpisë, si në raport për diskutim në lidhje me rritjen e fëmijëve, pastaj mënyrën se si ato, ose shkollat, përzgjedhjen e shkollave, ose pastaj shumë rrethona tjera, na i kemi diskutu, doshte, s'doshte, dhe më thonë të drejtat kanë qenë 100% barabarta tash, as nuk mu i me paramendu, ose nuk e kam paramendu dhe nuk e di si do të ishte ndryshe. Që arbit jetë ullën, t'jem shumë e lodhër dhe jo më pytë, se nuk ka ndodhë nështë a me t'pyta e lodhë, se nuk ka nevoj, se jemi kemi qenë dy personat barabart në gjinit e kondër ta që njëni tjetë, punë t'jom bo bashkë. Pa varsir, përveç asaj, ka shumë situata që unë i thom arbit, ullës e ti e lodhë ma shumë, dhe me thonë, edhe aty e koma ndjeshmërin, ose ndjesin e qenonit për arbrin, gjithë shka që ajt jetë mirë, mendoj që gjithmonë ka qenë edhe reciprokja. Do me thonë, pëse njerëzit duhet ka që shumë u lëndu njani me tjetërin, qoftë qeft, qoftë dy shoqet ngushta ose dy shok. Kështu që mendoj që ndështë na karakterizon një farë energjie pozitive për jetën, pavarësisht sfidave në për cilat. Neve kalujem dhe këtë njerëzit kalujem. Unë prej që ju njo ju këtë energji pozitive edhe e transmetoni e shfashti non stop. Nuk mui me përbalu faktin që njerëzit duhet mu lëndu ka që shumë. Me të vërtet, du me thonë, është për mu pak kur s'ka mujtë me paramendu, asë nuk mujtë me paramendu. Pse njerëzit duhet me shku deri në atë mas sa me u lëndu deri në vdekje, du me thonë, deri në një dhunë shpirt në ore ka shtë madhe. Ka një periudë të bone një pytje shumë interesante, po ta është du me të thënë. Ka një periudë të caktu me tjetës, kur unë kam punu për shambull në presidencën e Kosovës, të presidentja Jahjoga. Dhe di që në një periudë caktu me kohore, unë kam pas ma pak qëndrim në Prishtinë se sa kujdo tjetër. Dhe kjo, kjo distancë që kryuhet, kryon të loshe. Me qenë se të parës, a ma mirë me qenë ma largë edhe... Po, kryon të loshe. Për arsvi se unë kisha, po e marrë një shambull, në qërshor të viti 2013, unë kam pas 7 udhëtime brenda muje qërshor. Tani, 7 udhëtime, dhe unë ju siguroj se asë njëni për ty njës ka qenë më pak se 2 dit, dhe ka pas deri në 5 deri në 6 dit një udhëtim. Pra, brenda një qërshorit viti 2013, unë kam qenë Prishtinë vetëm 4 dit. Përshka këtë udhëtimeve shumë të marrë. E kjo kryon të loshe. Po edhe në një periudhë kur fëmijët kanë qenë moshat matë ndishme, matë fështira, për një nënë. Kuptën se ne i këshim vajzat në të kohë që ishin ende matë vugla. Dhe me tënë kjo është periudha para 3-14 vjetëve. Dhe para 3-14 vjetëve, ma vugla, dhe me tënë vajzat e dytë, i ka pas 11-12 vjetë. Vajzat e madhe i ka pas 5-16 vjetë në moshën, matë fështirë për të rritë fëmijët dhe dhja pas të imbeti vetë. Dhja ishte vetë në shpinë. E kuptan plus me punën. Dhe kjo shka këtan të lëshën, që se duhet me marë, a duhet me qenë më largë ose më ofër. Me qenë se pyte, të është pëtaja përgjishë. Për asë njerës ka pas konflikt rrëdhë kësa ishtë qështje, sepse është pa që një periud kohore, njëri mundet me pas një angazhim profesional të pamenagjushëm. Në kuptimit pamenagjushëm kohor, ndërsa periuda tjetër mundet me pas personi tjetër. Edhe për thëmë, kështu janë të i kalu, se pa mundër është edhe njerë për i këthe me full për një periud 30 vjeqare, mbi 30 vjeqare martese dhe mësë me pas sfida të natyrave të tila. Pa tjetër, po. Faleminderit shumë për këtë muhabet, po nuk më baron me kash, une zdo t'ju lë me ikë, pa e lujtë edhe një loj, ku keni me qenë mesati murit aty, të dytë. Keni mi kapë këpucën e gruas edhe të burrit edhe do të përgjini gjedim me ngritjen e tyre. Do me thonë, nëse e bëj pytjen cili është më gjeloz, atëherë njëri apo tjetri, po ju me përgjigje kështu, të risot ju pëzdi qka, është të qartë? Okej, po e qartë. Me thonë e qartë? A je gati? Nëse të njëtën ko të dytë. Po, të njëtën ko, po ju nuk e shini njëni tjetrin. Se keni me qenë të murin darës. Okej, a shkojmë? Pa tjetër.
dia edhe Orbri janë pozicionu të gëvendit tyre tashma edhe në lojen kush nga ni të shuhim se sa jeni cakt me përgjigje, sa për ofert jeni. A jeni gati, Orbër, a jeni gati? Jo, unë shumë pak jam të të një, ti më nësh me folë qa dush, po. Unë për qatë për të më dilim që të përpara. Mirë, ajde po ofruna pak ma këndi. Ndrojnë bene, Orbi. Po që ajo të shë, unë së shë. A ti ndrojnë bene. Më pa. Ok, a... A po në qëtë? A ri unë e qëtë? Qëtë, pa. Ok. Kush nga ju harron më shumë? Ok. Kush nga ju është më tolerant? Mirë. Kush nga ju kërkon më shumë vëmendje? Dia apo Orbri? Kush nga ju i bie pishmon më shpejt? Okej. Okay. Kush nga ju dhuron më shumë përqafime edhe puthje? A bën të jetë? Po bën. Dia tha tjetër çka nejse. Kush nga ju është më i dëgjushëm? Mirë. Kush nga ju ka bërë grindjën e parë? Kush nga ju gënjen më mirë? Çfarë pyetje? Orbër. Orbër. Kush nga ju është më i rrept? Mirë, Orbër, e a qëtu të unë e të lutem. Lej këpucat aty. Kune e rëpt. Kune rëpt. Me bo me ti dia, Orbër, qka e përgjiste që kjo, kush nga ju gënjen më mirë, sigurisht ka me qitë problem në shtëpi kur shkoni. Kush gënjen? Dje, e a qëtu të lutem. Ju, s'kotë të më kishtë. Se unë nga zgënjim? Po, e di. Ama, jo, jo, këpucën e vetë, e ngriti, do me thonë burri në këtë rast, Orbri po i bjen, tha, unë e gënjej ma mirë. Po. Ma mirë, po, se është në gjithë kanë një dhe. Unë e kom pjesë profesionit të në rajtë. Ama, e rajtë, mu po më interesën edhe diçka, për punën e puthjeve, edhe për qafimeve. Po, se se dita mi që të dyat, përsa ta vishon e menom, unë, po. Po, dia tha për vete, Orbër. Po, ne jam si natyrë me e buqë, Orbi tha për veti se kë vjenë të une ma shumë më më përqofë. E une jam... Po, e vërtet është. A ty po, e vërtet është dështa. Unë e të dyja rastë. Po, se përni me të dy të bujnë, si një sajtë. Po, di që me thonë më përqofë, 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 përshëndetë me përqofë. Nuk të me tonë që është të caktu me... Po, nuk kanë një më shumë. Jo, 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 pa të shumë. Shkote, hajtë ishte pjesë e lojës. Një ku edhe jeni shumë të angazhum. Falimderit shumë që ishit pjesë e emisionit pak ma të natën e mirë. Shumë falimderit. Falimderit edhe gjithë shikuzve të televizionit Duka Gjini. Unë ju le të kemë nesër mbrëmje në orën 22:30. Deri atëherë, kalofshit mirë.